çfarë është SPAK? Struktura e posaçme antikorrupsion dhe antikrimi organizuar ose shkurt SPAK është një institucion i ri kushtetues, detyra e të cilit është të hetojë dhe të ndjekë penalisht korrupsionin, krimin e organizuar dhe krimet e kryera nga zyrtarë të nivelit të lartë. SPAK përbëhet nga dy pjesë: Prokuroria e posaçme, e cila përbëhet nga prokuror, dhe Byroja Kombëtare e Hetimit, BKH, e cila përbëhet nga hetues. Për këtë do të flasim më gjatë në video në ardhshme. Pse nevojitet SPAK? Në sistemin e vjetër gjyqësor, zyrtarët e nivelit të lartë të korruptuar dhe boset e krimit të organizuar ishin paprekshëm, sepse gjyqtarët dhe prokurorët e korruptuar ose të kërcënuar nuk i nxirrnin përpara drejtësisë. Me anë të parave, lidhjeve përkatësisë politike dhe kanosjeve, këta gjyqtarë dhe prokuror ishin të prekshëm nga ndikimi politik dhe korrupsioni. Kjo e bënte thuajse të pamundur ndjekjen penale të rasteve të korrupsionit në nivelet më të larta. Çmimin e paguante i gjithë vendi. Si e korrigjon këtë problem SPAK-u? SPAK do të jetë një organ i pavarur, jo i politizuar, i cili do të hetojë dhe ndjek penalisht të paprekshmit e Shqipërisë. Këtu përfshihen zyrtarë të tanishëm dhe ish-zyrtarë të lartë. Antarët e SPAK emërohen nga Këshilli i Lartë i Prokurorisë, jo nga politikanë dhe zyrtarë të korruptuar. Po ashtu, të gjithë antarët e SPAK do të duhet kalojnë rivlerësimin, vettingun. Prokurorët e posaçëm do t'i nënshtrohen monitorimit vazhdueshëm të financave dhe telefonatave të tyre për të parandaluar korrupsionin apo kanosjen e tyre. Kjo bazohet në modele që janë përdorur në vende të tjera, të tilla si Kroacia dhe Rumania. Kushtetuta i jep SPAK-ut fuqinë dhe pavarësinë për të kundërvënë korrupsionin në nivel të lartë. Duke qenë se është në kushtetut, kjo do të thotë që të paprekshmit nuk mund ta ndryshojnë atë. Me pak fjalë, SPAK do t'i kundërvihet niveleve të larta të korrupsionit. Me SPAK askush nuk do të jetë mbi ligjin, askush nuk do të jetë i paprekshëm, dhe gjithë vendi do të përfitojë nga kjo.